Ky nxori si fasad investitorin e madh arab, kompaninë e marrë që ka ndërtuar në Dubai. Dhe i tha shqiptarëve, ky që ka bërë Dubai do vi këtu. Po. E marri e shiti një kompanie tjetër guask. Po pra, ka pikpyetje ajo si histori. Po ka pikpyetje për çfarë? Për portin e vetëm të Shqipërisë, pas ka pikpyetje. Po patjetër, mër. Kjo është e papranueshme, mër. Mi pra dakord. Ky është një sultan që na trajton ne sikur jemi sklavë në çiflikun e tij. Kjo është. Ne jemi njerëz pa dinjitet. Ne jemi njerëz që nuk jemi qytetar. Se po ti jemi qytetar, nuk mund trajtohemi këtë mënyrë. Ai thotë, këto janë sklavë. Sklavërit nuk kanë zë. Sklavërit nuk kanë pronë. Sklavërit nuk kanë dinjitet. Mbushë Shqipëri me Bangladesha se nuk di Shqip dhe nuk kërkojnë të drejta. Era ta mbaroj se nuk e ka mbaru. Okay. Kompania që ja shet e marri, nuk mbaron aty, ja shet një kompanie tjetër. Kujt ja shet? Pse nuk bëhet publike kujt ja shet? Portin e Shqipërisë, 1 milion metra katror. Për këtë çështje, po gjithsesi. Po nuk e kemi këtu temën. Ai kupton që po më ndërhyn çdo herë çdo fjali që them më ndërhyn. Po nga që nuk e kemi temën këtu. Po kjo pra është tema, pse bëri Rama atësjellje që të mbuloj këtë akt korruptiv. Pra, çështja është, a radhë opozita pre? Jo, nuk ra pre. Sepse çoshin raportet e kanë ngritur me ta mbaroj. Çfarë dyshohet ti? Po pra, ja ta mbaroj, pastaj i jepi fjalën, se fora e fundit.